shkon të gjithë kur për të kapur një bilet që shkon të 250 apo 300 euro ishin shumë të lumtur sepse na dukej lir, edhe duhet të udhtonim ndërsa sot nëse nuk është 30 euro ne mërziten se po shpenzojmë shumë për të udhëtuar. Kështu që këto janë disa nga arsyet pse në Shqipëri është rritur turizmi sigurisht, pse ne jemi duke udhëtuar më shumë, po jo gjithmonë na shkojnë udhëtimet ashtu siç duhet. Po ta mbash mend nuk erdha një ditë në studio sezonin e kaluar sepse më la avionin në Pizë. Jo, më po të lam avionin. Dhe ka ndodhur pak a shumë të gjithë. Po flasim pikërisht për këto. Udhëtimet low cost që natyrisht kanë përfitimet e veta së krizës sepse kemi mundësinë të udhtojmë me pak para por më shumë, më shpesh, por natyrisht fusim brenda atë rrezikun që ndoshta mund vënohemi, shtyrje, fluturimesh e të tjera si këto. Kështu që me dy udhëtare profesioniste do t'i quaja unë, pavarësisht se mund të kemë profesione të tjera, kemi të Uta Borovën dhe Balina Budinakun sot në studio. Të sa po kthyera ndoshta deri diku nuk e di Balinën, por te Uta na fasa. Atë nga ktheni. Sa bukur e thaj, më kujtohet para shumë vitesh se ti kam kapur një bilet për në Vjen 270 euro dhe më dukej dhura. Isha mësuar me Vjenën. Kam filluar fluturimet para se domethënë të vinte moneda euros dhe kanë qenë 450 dollar, 500 dollar. Jo, edhe më shumë. Edhe imagjino, imagjino se sa ishin 270 euro për para 6-7 vitesh apo 8 vitesh. Atëherë kushte 500 dollar, rrogat më të mira ishin ke 60.000 lekë të vjetra, atëherë 1000 lekë të vjetra në kastere dhe tani i them un kënaq, un shkoni vjen me 30 euro. Dhe më kujtohet për shkakun për të kapur një destinacion, sepse kur e ke udhëtimin në ADN, e ke në gjak, shkoja deri në Sofje, dhe më thëmë bëja Tiran, Shkup, Shkup, Sofje, për të kapur një bilet 10 euro në Berlin. Dhe kjo ka qënë dhe arsyja që unë kur largohesh nga Tirana, rria i gjatë në për Europë, se brënda Europës, atër kishtë e lëkosë. Se tani e kemi luksin për shkuar dhe 4-5 ditë ma dritë dhe të këthesh. Balina, të thimi ju të fundit? Apo dhe të të kuda, dhe të apo dhe të ju për e nësë në gjikë. Po, pa diskutim, ka që një periud që kam jetuar në Londër, edhe bileta për ta ardhur, vija, më duhet vija shpesh, dhe normal, kisha familje, në dhe vija 2-3 herë në vit, dhe bileta ishte mbaj mund e lirë 800 euro. 800 euro? Gjatë periudhës që unë kam qënë në Londër, kam bërë një pjesë shumë të madhe të udhëtimeve të largëta. Kur thëmë të largëta, Australi, Amerike Jugut, Kinë, Azije largë, dhe më thëmë, me bileta shumë të lira. Unë bajmonë për shumë vëllë të shmimi për të shkuar në Argentini, biletet me British, që është një kompani shko gja serios, nga Londra, shkoj diku ka 199 pound. Në koti brënda rrëmë, që brënda për brënda, më darë që ku ka guaj 800 euro. Sot me 800 euro. Sot mund të bësh gjiro një botë. Shiko, bënë edhe zbënë, sepse shiko, ka ndryshuar raportin. Nga një anë, udhëtimet janë bërë më të lira, ose gjenë opcione, fluturimet, gjenë opcione, por hotelet janë shtrenjtuar jashtë mase, sidomos në Europë. Diçka që i kanë ndikuar me siguri edhe operatorët turistik ndër vite. Se nuk ishe po, sepse ata kanë parë edhe nga arkesën, sidomos të këtyre viteve të fundit, që që jemi njëte direkt edhe me Besnik Vathin, operatorin turistik, që me siguri do të japë informacion më shumë, mëngjes, Zoti Vathi. A i besoj e ka parë më mirë se të gjithë ne këtë transformimin e çmimeve vit pas viti. Mirëmëngjes, Zoti Vathi. Mirëmëngjes. E vërtet është, unë e kam parë këtë transformimin dhe të timin e çmimeve, dhe jo të tjeshtë në çmimin e çmimeve, dhe më shumë është qlirimi aeroportit, zgjerimi i ti, apjeti edhe për pëtitjen e kompanive low cost të cilat u bën aktive në Shqipëri, e futën në Shqipëri në tregun ndërkombëtar të fluturimeve low cost, dhe sollën ato lehtësi të mëdha në çmime dhe në numra, në volum për turistët shqiptar apo për turistët e huaj që vinë në Shqipëri. Duhet të kuptojmë që çmimi i lirë duhet marrë pak me duhet për ta qartë se jo se kostoja e një udhëtimi është 20 euro, 30 euro. Por marketingu i këtyre kompanive low cost të cilat fillojnë të oferojnë me çmime të lira 10-20 dhe natyrshëm përfitojnë në klientët e parë që i drejtohen dhe blenë biletat e para dhe ju besoj e kini parë që në ditët e fundit të kompani low cost i kanë çmimet edhe
200 euro një drejtim. Pra duhet të thojmë që kostot e fluturimit ato. E vetëm ajo që ka ndryshuar është mënyra operimit të tyre në formën dhe marketingun duke shitur bileta për vendet në avion duke filluar nga çmimet më të lira. Natyrshëm që mesatarja e tyre shkon mbi koston dhe këto kompani përfitojnë, por duhet kuptojmë që brenda këtij avioni një pjesë e avionit ka paguar për pjesën tjetër. Pra kjo është saktë. Kjo është edhe po. Dhe në avion kanë udhëtuar shtresa të ndryshme me buxhete të ndryshme të cilët nëse çmimi nuk do të ishte 20 euro apo 30 euro, nuk do të udhtonin kurrë. Qartë. Ose nuk do të udhtonin aq shpesh. Pra, vetë mënyra e operimit të këtyre kompanive bën që të angazhohen më shumë shtresa popullsie me buxhete të ndryshme për të udhëtuar. Por që ajo që është e saktë dhe nuk ndryshon është që kostot e fluturimit nuk është se janë ulur, karburanti, çmimi i karburantit të shritur, pagat e punojësve edhe brenda avionit, e stewardesave, pilotëve. Pra kjo e bën pastaj që të kemi dhe shpeshherë kemi parë dhe gjatë gushtit që edhe këto bileta që ne i quajmë low cost nuk kanë qenë kaq low cost, për që në përgjithësi për këtyre biletave low cost ne kemi pasur edhe rritje të atyre që kanë ardhur për të vizituar Shqipërinë. Ne kemi mundur të bëjmë edhe një intervistë me një tjetër operator turistik, me Fiori Zanin, ne kishim edhe në studio javën e kaluar, kështu që e shohim pak vetëm për të futur në brendësi dhe rikthehemi përsëri me diskutimet në studio. Atëherë, kërkesa bëhet ke kompania aerore, ka një seksion të veçantë ku plotësohet një formular dhe normalisht të futet dhënat e fluturimit, të dhënat e pasaportës dhe ti pret përgjigjen nga kompania. Kjo ndodh shpesh me këto kompanit low cost, që kancelohen shpesh, vonohen mbi 3 orë dhe mbi 3 orë ke të drejtë që ti të marrësh kompensim. Po, ndodh shpesh që ne për klientët që presin biletat ke kompania jonë, ne ja bëjmë këtë kërkesë. Shumicat e rasteve hasim vështirësi duke ja kthyer përgjigjen dhe të plot klientit, siç na ka kthyer kompania. Dhe thonë, po jo pse nuk më dëmshpërbleu kompania. Dhe kjo ndodh sepse ato nxjerrin shkaqe të ndryshme që nuk ndodhi për shkakun ton, ndodhi për shkak të trafikut ajror, ndodhi për shkak të Microsoftit, ndodhi për shkak të motit keq dhe ka disa arsye madhore që kompania nuk të dëmshpërblen. Dhe një pjesë të mirë të kërkesave nuk na i ka dëmshpërblyer. Pastaj ka raste që të dëmshpërblen vetëm shpenzimet që ti ke bërë ekstra, për shembull bileta treni, bileta autobusi, një natë hotel, nëse ti ke marrë një fluturim tjetër alternativ. Për këto raste, zakonisht kompania kur mban faturat dhe ka lidhje me biletën tuaj, atëherë në shumicën e rasteve kthen parat. Në çdo rast duhen mbajtur faturat e shpenzimeve ekstra, nëse bëni shpenzime ekstra, nëse ju vonohet fluturimi, siç janë ato të ushqimit, të biletave të transportit e të tjerë. Nuk është se preferohet nga shqiptarët, preferohet nga gjithë bota, duke qenë se biletat janë të lira, pse duhet të shpenzoj 200 euro për me një bilet low cost mund të shkoj për 20-30 euro. Patjetër po, që kompania e ka rrezikun e vetë të vonesave edhe problemet e ndoshta edhe të kancelojnë. Kompanitë low cost kanë më prirura që të vonohen serioze që kanë më pak ndoshta edhe të kancelojnë rrallë. Të kancelojnë gjithashtu me kompani serioze që kanë më pak vonesa, po thuaj se janë të rralla, dhe kanë qëllime gjithashtu. Pra, Fiori po shpjegon mënyrën se si ne duhet procedojmë për të kompensuar në raste vonesash, në raste anulime, fluturimesh, dhe ajo që është më e rëndësishme nga intervista është ruajtja e të gjitha faturave, biletave, në mënyrë që të kemi një arsye për të marrë atë dëmshpërbimin. Edhe ta faktojnë. Besoj të udat, duhet të të kendodhur të pak dhe një herë të jeshtë kompensuar. Jo për arsye vonese, për arsye kohë. Fluturoja nga Selaniku për në Rom dhe isha tranzit në Rom me kompani low cost, sepse s'kishim filluar të vinin Shqipëri. Në Shqipëri të shkoja në Barcelon dhe isha vetëm një natë. E vetëm e gjë që kompania mori për sipër, më qoni në Barcelon, arrija të nesmen, po unë të nesmen duhet të fluturoja diku në Bilbao, diçka e tillë. Por, këto vonesa, ndërkohë mua më dojë gjënë fluturimet, më dojë që hoteli, sepse hoteli
edhe kompani, jo vetëm kompanitë low cost, por edhe kompanitë më të mëdha, nuk i mbajnë këto lloj përgjegjësi, sepse hoteli thotë tani unë të kisha rezervuar, domethënë dhomën ti nuk është se procedove edhe duhet të kompania ajo që merr për procedova, ose pastaj një fluturim tjetër të që ishte për arsye se ka dhe trafik ajror, ne ishim futur brenda në avion. Ishim me kompani Qatar Airways, unë vija nga Maldive dhe kisha në Doha, Istanbul dhe në Darkvon unë fluturoja për në Frankfurt. Se kjo është jeta ustave, brenda 24 orëve, ti më ngjezon në Maldive, do dalim edhe aty. Darkon në Istanbul dhe më ngjezon prapë se në Frankfurt. Dhe je kompensuar të kompanit, jo, ç'më bën ata? Ata kishin dar tani, ne unë kisha të shkurtë tranzitin, ja një orë 45 minuta, nuk është se shumë i shkurtër dhe kur e ketë që kini gati të bërë në aeroportin tjetër dhe nga që ishte vërë, ne u vënuam një orë brënda në avion, u futëm brënda në avion dhe piloti tha, për arsye trafik të ajror, jemi detyruar të nisemi me vonesë dhe ata e dinin shumë i që bileta ime, jotja, gjithë to, nuk e arrinë do të fluturimin tjetër dhe këshin dalë, kush është për Istanbul, e kështu dhe të gjithë njerëzit si shkuan dhe ne ishim ja 4-5 veta. Po nuk do të gjithmonë, se unë e humba një të tillë para pak ditësh. Nga pas. Dhe këta më kishin bërë një bilet mua nga Bahreini, diçka e tillë dhe unë i thash, unë kam një fluturim tjetër dhe nuk e arrija ato, i thash, për në Gjermani. Pra, dhe sigurisht ata donin të kontrollonin biletën tjetër dhe unë e kontrollova. Në këtë rast ka qenë agjencia që kjo ka qenë, fakt, kjo ka qenë një bilet fluturimi. Kjo ka qenë bilet direkt, low cost që ti kishe. Cili ka qenë kompensimi që ju bën? Dhe ishte kompani shumë e madhe dhe na morën të gjithë, ishim ja 5 veta. Unë pash doan gratis, do më thë nga morën atë pashaportat, nga bërë nga një vis direkte në formata 4, të gjitha ishin gratis transporti. Kani me që se ju e njeni të dyja ustare. Këto nuk ndodhe një këmë, dhe këto nuk ndodhe një rastë të rralla. Nuk janë dhe ashtë rralla dhe këto janë kosto të fsheura të utimit low cost. Dhe më pyet, pra që u vetë natën e... Ti shte kjo kjo rrasi po të regon të uta, nuk është bilet low cost, pra nda e pyeta. Sepse nëse do kështë ustuar me low cost, dhe më rrëdhe me low cost. Tani, unë duat të tem të gjithë këtyre që të sidomos me fluturimet low cost nga Tirana ka vonesa shumë ndaja. Brënda për brënda Europës nuk ka shumë. Me kreke të që ankohen? Nuk ka shumë. Jo, ju them njerëzve që nëse kanë një fluturim të rëndësishëm që e kanë Italinë ose Spanjën, e kanë transit, më mirë të riskojnë, shkojnë një natë më përpara dhe të kapin një hotel të lirë dhe ta kenë të sigurt fluturimin për të nesmen, sesa unë për shkakun në Londër kam zgjedhur të shkoj në Singapur. Dhe fluturimi im është në 12:40 nga Milano. Nëse unë shkoj me ato të mëngjesit tani në Londër bija i fluksi. Po prap kam ato frikën. Jo, kanë çeluar fare. Më mirë shkoj një natë më përpara në Milano. Shkoj edhe Milano. Edhe po. Shpenzoj në një hotel të lirë, ama e kam të sigurt se unë nga ky kursimi që mendoj të bëj në Thonza, ndjek mira ajo. Balina ka rastin më shumë me këto, ke pasur aventura të bonesave, kancelime, po si ja ke bër pastaj? Cila është procedura? Unë kam marrë edhe kompensim nga kompanitë low cost. Tani është bërë Balina, po u vonua 2 orë, vonohet dhe 1 orë të marrim atë kompensim. U vonua që u vonua, po nxjerr. Po ama në qoftë se nuk e ndonjë nxitim ose nuk e ndonjë avion tjetër që të pret, se pastaj ke tranzitin në Shkodër. Besoj që me kompanitë low cost që s'ka nevojë të themi emrin se të gjithë dimë se kush janë që operojnë këtu në vendin tonë, duhet ti marrin parasysh të gjitha, sidomos fluturimet për shkakun që janë me Italinë, që ka dhe fluksin besoj më të madh thotë. Edhe me Gjermaninë ka fluksin më të madh të tjera, po me Spanjën ka ndodhur. Pra janë këto situata janë në fundit në Madrid, preken dhe 6 orë vonë. Kam bërë dhe un pres një 3 kompensime që mund të marr. A vërtet? Po. Të dil ka një udhtim ekstra. Ka rezervuar një shtëpi për të blerë një apartament, po pret marrin një kompensim. Ne që kemi udhëtuar që për shkakun gati 30 vjet, nuk e di dhe i këshim ja 2-3 shpi në blok, me ato bileta nga 500 euro, nga 800 euro. Ato shkemi pas diku, e gjithë se si. Po se tani? Tani... Jam kurios të... Jo, mbaj mund atërë, unë kisha lën një shpi, se nga që jetoja në Londër, shpi që kisha këtu, kisha lën me një qëra, dhe ishte 800 euro. Po, edhe në shumë të bileta. Qëra e mujore bileta për të arme, për të akuar mamin dhe babin. Jam kurios të gjithë pak besniku në saj përket edhe këtyre ankesave që besoj janë të shumta që i drejtohen agjensive, në momentin që udhëtarja ka lënë në dorë agjensisë për të prenotuar gjithçka, kur i ndodhin këto shqetësime pastaj i drejtohet agjensisë. Ju besoj ju kanë ardhur kërkesa dhe për dëmshpërblim nga më të ndryshme zoti Pathi, apo jo? Së pari duhet të kuptojmë që vonesat nuk janë shoqëruese të kompanive low cost. Në Tiranë është rritur trafiku, aeroporti i Tiranës është mbi ngarkuar dhe shkaqe të ndryshme mund të bëjnë që të ketë vonesa. Meqense kompanitë low cost tani për tani në Tiranë kanë rreth 80-90% të fluksit të fluturimeve, natyrshëm po ti numërosh, po të shikosh shqetësimet,
natyrshëm tek to që kanë fluksin më të madh të fluturimeve do jenë edhe ankesat. Por të shkaktuara jo thjesht nga operimi i kompanive low cost, po të shkaktuara edhe nga koha e keqe apo nga vonesat në aeroporte apo të sjella nga aeroporte të ndryshme. Unë mendoj që problemi i parë, si thash, është mbi ngarkesa e aeroportit, e cila ndoshta duhet të rishikohet nga qeveria. Duke u kthyer tek ajo pyetje që bëni, ankesat e ndryshme që vinë edhe tek agjencitë, natyrshëm që drejtohen tek ato kompani të cilat kanë shkaktuar vonesën dhe mënyrat e kompensimit besoj të gjithë i dinë. Ka forma dëmshpërblimi gjatë qëndrimit për një kohë të gjatë, ka forma dëmshpërblimi edhe apo pagesat e shpenzimeve të kryera gjatë kohës së pritjes apo gjatë kohës së ndryshimit apo vonesës. Janë paguar hotele, janë paguar transferime të ndryshme me makina apo autobus, janë paguar nga kompanitë aerore gjithnjë, janë paguar edhe biletat dhe ndryshimet e tjera. Janë detyrime ligjore të cilat këto kompani i kanë edhe nga marrëveshjet apo nga legislacioni evropian. I përgjigjen këtij legislacioni dhe natyrshëm që këto kompani përgjithsisht kanë paguar. Qartë. Ndoshta është ajo që thoni ju është ky fluks i madh i aeroportit në Rina që ndoshta do të kërkojë me siguri dhe zgjerim të tij, duke qenë se ka këtë mbi ngarkesë që sjell pastaj edhe vonesa. Ndërkohë na është bashkuar në lidhje Skype dhe Erian Guxha që në mos gaboj është në udhtim sipër apo diçka e tillë. Erian, çfarë po ndodh me ty se ti je nga ata blogerë që udhthon dhe brenda ditës bajardi? Ne flasim ku të shkojmë, jo udhtime, jo kompensime. Eriani është duke pritur avionin, duket. Mirëmëngjes Erian. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit, shpresoj që lidhja të jetë mirë, se unë jam në udhtim e sipër. Je në udhtim e sipër? Tani po shk. Ku po shkon? Për ku je drejtuar, Erian? Duhet të shkojmë dalje. Nuk ka asnjë përgjigje. Duhet të presim edhe pak, na e përsërisni edhe një herë Erianin se Erianin fakt ka një histori shumë interesante, sepse ai është nga këta blogerët që u thonë të brenda ditës vajtjardhje. Do të thotë të thoja. Pak si puna e Erianit. Ka destinacione që mund të nisësh në mëngjes në orën 6 në Rom, në orën 7 të pak aty dhe kthehesh me avionin e fundit dhe flen në shtëpi. Pra, skuptuar këtu për shkakun me familjen ku do shkojmë për drekë. Do të ndodhim në Milano, bën Milano Lago di Comon. Bën Veronën me Lago di Garda, bën këto alterninat që janë të afërt ose edhe me barin me këto Albero Berri. Eriana dëgjon tani? Është në dar. Po jo dëgjoj shumë mirë, thjesht po dëgjoj po flit. Unë ndoshta duhet vetë të bëj klasje që keni atë në duar. Tani lihet low cost ka shumë të vlefshë për Shqipërinë edhe shumë të mira për edhe për agjencitë dhe për njerëzit, por njerëzit duhet të dinë diçka që kur të blen një bilet, mund ta blen 3-4 ditë përpara, do ta blen pak një muaj para që të kap. Që të kapin atë çmimin e lirë. Duhet të dinë edhe funksion, duhet bërë check-in patjetër, pra mos ta lënë se zakonisht ja pret një kushëri, a një shok apo dikush tjetër dhe nuk e bën check-inin, që do thotë do të regjistrojnë dhënat në sistemin online 24 deri 3 orë para se të fluturojnë. Po. Që në qoftë se bëhet, paguan një tarifë tjetër që është 45 euro në aeroport pastaj. Që është gati më shumë shumë sa dy fishi i Erian, po cila ka qenë bileta më e lirë që ke kapur ti ndonjëherë për shembull? Po, më lira që mund të kapet është 9.9 euro, por kur je pjesë e Wizz Club që është abonim që ti paguan 35 euro në vit, edhe mund të presësh për vetë dhe për një partner që udhëton me ty. Por ku ishte kjo 9.9 euro? Po, 9.9 euro, një drejtim. Ku? Për ku? Po, ka dhe në Paris, ka dhe në Milano, varet nga data, varet nga algoritmi. Interesante, ëh? Ka ndodhur po ty sa tek? Për ku? Nga Köln në Valencia. Nga Frankfurti për në Mallorca, e kam kapë edhe me 3 euro, pas kisha interes me shku. Unë gjithë, unë nga Londra, nga Londra në Frankfurt, një pound, dhe ishte herët në mëngjes, dhe
preferova mos shkoja se s'm doli gjë. Ti besoj i le dhe bakshish, i le 2. Jo, një pagova, por me 3 euro me 4. Por shkova se në mëngjes pasaj vendosa që doja të flija. Më shumë se s'ka gjë. Dhe arrin në Valencia pasaj dhe për shkuar në qytet të merr metroja 5 euro. Kërko ti gar 2 ore ca fluturim me 4 euro. Ne po thoni Merian që tani për shkakun kemi ardhur në pikën kur diskutojmë në mbrëmje me familjen çfarë do bëjmë nesër, ku të shkojmë për drekë dhe shkojmë ham drekën në Rom, po thoshte Teuta. Edhe kthehemi pranë. Më lirë se sa të shkosh deri në Vlorë dhe në Saranë. Edhe si har kohor, shkon më shpejt edhe më lirë. Kështu që 200 euro mund të shkojë në Vlorë, 150 mund të shkojë në Roma për shembull. Fikse imagjino. Besoj Eriani duhet i ketë bërë her pas here në ultimën. Se mezi të dëgjojmë edhe nuk duam që të humbasim asgjë. Po thoje? Detat janë shumë lirë, por një udhëtues duhet patjetër të përgatitet dhe të ketë një plan të qartë. Pra kur të udhëtoj, të paktën mos shkoj me barkun bosh në aeroport, sepse zakonisht një sanduiç edhe një kafe në aeroport shkon më shumë se sa Kjo do të teksuar. Ja, do të patë parazit. Ne i bëjmë nga shtëpia të freskët. Me bukë me vete. Produkte shëndetshme. Me bukë me vete. Po tani do të janë nga 10 euro dhe frigoriferi. Po jo. Teuta ti ke udhëtuar kur i thon me bukë me vete? Unë gjithmonë ka udhëtuar, e di. Na e treguni pak pastaj ka udhëtuara tuaja. Dgjoj. Kujtohet një herë bëra një grup të shkonim në Kipro. Në Kipro është shtrenjtë. Në Kipro Malta se kanë atë standardin pak a shumë me anglin, nga që ka qenë në sistemin anglez. Edhe sa arrim në aeroport aty dhe shkuan, po ka vite, ka qenë 2004, 2014. Edhe këto direkt e mua, tuta, tuta, po shiko sa shtrejnë të shkëdua, kështë. Mi thash, unë më thash, i thash, me një diçka me vete. Dhe unë kisha bërë sa i gjëra, unë si ato partizanën. Se tani aty 12 euro në aeroport, dhe më si një gjë e vogël, të ashti njëri ka, ka respekt, edhe këtu kjo tirane, unë tani po shtrejnëtojt, nuk i di, merit me galopante për nothing, kur i thëmë për asgjë. Sepse kur ti vë një çmim, çmimi duhet justifikoj, do të thënë shërbimin, ambientin, gjithçka, që kështu ato që janë, ato anvisat e mira, buni ato sanduiqet vetë në shtëpi, me panine integrale, me gjithçka, se më fa i barën dhe këto monesat e gjata, kështu dhe dorisht në aeroport, për shumë, 4-5 edhe kur i barën ato që ka marrë nga shtëpia me vete, futet në një market, po, blem bagetën, e ndam, e mbanë në qanë, shkon një në spajnë, lëmë dhe djë, merë ato prosuda ti berjane, gjanë më të mirë, e jeton jetën parizienë, në shdo moment. Zoti Vati, ky bum ka që math i fluturimeve low cost, do të thot që ne do të vazhdojmë për një kohë të gjatë të ngelemi si një destinacion i tillë, pra, ata turistët elitarë që ne duam, do shta nuk do të kenë në hartën dhe në agendën e tyre Shqipërinë? Në besoj do të përgjigjë që më në. Po, ju e kisha e faktet të drejtë. Nëse ne themi që Shqipëria është destinacion i lirë, nuk shkon shumë këta veqojmë se Shqipëria ka vetëm turist loko. Shqipëria i ka të gjithë llojet e turizmit. Shqipëria ka turizmin e charterave, që vinë për pushime verore gjatë verës. Shqipëria ka turizmin e ekskursioneve, tureve, gjatë dhe itinerareve të ndryshme në Shqipëri, edhe këta vinë gjatë gjithë vitit dhe përgjësishtë nuk vinë me kompani low cost. Shqipëria ka edhe turizmin low cost, ka edhe turizm të mesëm edhe elitar. Ama, Zoti Vati, shifra të ndryshe që nga qershori deri në gusht kemi pasur pikërisht ata turistët që vinin me ushqimin me vete. Pra, zgjidhin të konsumonin shumë pak në restorantet shqiptare, ata me kampera kanë ardhur që flinin në për automjetet e tyre, kanë ardhur duke u rritur. Kështu që edhe këtë duhet ta përmendim, apo jo? Shiko, unë e përmënda thash nuk ka vetëm turizmin low cost. Pra, a kemi turizm low cost? Kemi. Por nuk është dominues, ta ne të shqetsohemi dhe të themi u kthyem në destinacion low cost dhe prandaj të vrasim mendjen. Jo, Shqipëria ka të gjithë llojet e turizmit, nuk duhet të shqetsohemi, pasi ne përkundrazi mundësit e mëdha që janë krijuar edhe për shqiptarët që të lëvizin me çmime të lira, u janë dhënë edhe të huajve të shfrytëzojnë atë mundësi që ata kanë për të udhëtuar në të gjithë vendet, e shfrytëzojnë edhe në Shqipëri. Ana tjetër, krahasuar me vendet e tjera, Shqipëria ka kosto dhe çmime më të ulta, edhe ky është një favor
për Shqipërinë, një arsye më e madhe që Shqipëria të ketë numër më të madh turistësh dhe gradualisht do kalohet nga turizmi i lirë në turizëm më të mesëm dhe më të lartë. Masat duhet të jenë jo thjesht shqetësimi, sepse edhe i turist që shkon e blen byrek, mban atë dyqanin e byrekve me një xhiro më të madhe nga periudha më përpara. Edhe duke fjetur në për apartamente, natyrshëm që ta më shumë të ardhurat. Patojmë që këta nuk është e kanë zëvëndsuar turistët që shpenzojnë. Por janë më të shumë në masë, ta themi këtë, prurit më të mdhaja besoj... Po, pyetja? Jo, po thoja, prurit më të mdhaja, ma do mundja do t'jenë pikërisht nga këta turist lokos, sepse edhe, po lexoja dje një analist të Corriere della Sera, që i bënte pikërisht turizmit shqiptar, dhe tregonte që pikërisht për arsye të këtyre fluturimeve low cost, edhe biletat që kanë qenë si pasojë tragedive, për shembull Tiranë Barit, apo të Manasjelltas, kanë patur rënje, sepse italianët kanë preferuar dhe kanë qenë më lirë low cost-et. Tani njerëzit për shembull deri në Athinë shkojnë me një bilet shumë të lirë avioni, sesa të marrin autobusin nga Tirana për në Athinë. Legjë është një tortur në vete. Po, edhe të duhet është 12 orë në avion, jo këto ndalesat kontrolet në Kakavi ose Kapshkiz nga pjesa. Dhe kështu shkojnë me 15 euro deri në Athinë, për një orë 10 minuta, një orë 20 minuta janë atje. Në sezone ku nuk ka për shumë koncerte, apo evente, apo ndeshje, se për shumë gjithë kampionatet e Europian, ishte pa mundur të prije një bilet në Gjermani në shfarë të ojë aeroportit. Janë kaq të zgjuar, janë kaq smart, sepse e dinë edhe një vit përpara, nëse shikon për kohën e Krishtlindjes, për sa vitin e ri, sigurisht që do të kesh biletën më shtrenjtë. Edhe nëse shikon një vit më përpara, ose në kohën e Pashkëve, domethënë ose gushti, sado që ta shikosh do e kapësh diçka më lirë. Po pa diskutim që arsyeja kryesore që në Shqipërinë tonë të dashur në këto 2-3 vjet ka një bum të madh të turizmit, janë pa diskutim kompanit lokos. Po balim se nuk është se ka ndonjë ndryshim shumë të madh në mënyrën e infrastrukturës. Në pak a shumë. Jo, unë e shikoj pak më ndryshe. E para që duhet të thënë që pa diskutim dhe shifrat e sikur se Laulona përmendi e konfirmojnë që numri i dërmuesve turistëve që hyn janë turistë të cilët le të themi vinë për turizëm të lirë, nuk në Shqipëri. Dhe pa diskutim që te turizmi i lirë hyn edhe udhim, por sikur se thamë, udhimi tashmë është zëri, dikur ka qenë zëri kryesor, po tani nuk është zëri kryesor në udhimin e një turisti. Bileta e avionit nuk zë koston ose zërin, le të themi që peshon më shumë një në buxhetin e tij. E para kjo. E dyta, kompania low cost ka në çdo vend të Europës, ka edhe më shumë se sa në Shqipëri, por nuk është e thënë që në ato vende shkohet për turizëm të lirë. Shqipëria, nëse është targetuar këto vite si një vend, si një destinacion për turizëm të lirë, pra që thret turizmi, turistët që kërkojnë turizëm të tillë, është, kam përshimën edhe një politikë, është e orientuar e tjilë. Mirë se s'na gjendë dhe gjëtë vinë këta turistët low cost, në gjendë dhe nga dalë njësë e rritë e rritë e rritë. Në gjendë dhe nuk në gjendë. Ka disa të mira, ka disa përmendimin tim, disa avantaje, por nuk e di nëse është këtë e përta zhjelluar. Por, u mendoj që është një politikë. Vjetë është bërë një marketing shumë, madhë për Shqipërinë turistike të lirë. Madje nëse e mbani mend të gjitha, edhe shkrimet e sponsorizuara, por edhe ato që merreshin nga mediat e huaja dhe riservireshin sërish në media tona të përkthyera, ishte se si turist gjerman, për shumë dy bloger gjerman, se këtë e kam të freskët, kishin ardhur, kishin bërë pushime në jug të Shqipërisë në një hotel me pesyje, me pishinë, me plazh, me 500 euro në javë, all inclusive. Dhe unë ndërkohë ato periudhë isha në jug të Shqipërisë, sa ti ka mundësi, isha rrethuar nga tuaj, sepse vjet realisht ka pasur shumë turistë të huaj. Ku ishte ky hotel? Dhe unë thoja, i shikoja kështu ke çadra gjithë dhe po, ore, që kanë këta që pagu më pak zonë, pëse unë të pagu e më shumë se këta. Ato që është një realitet tjetër. Shiko, e para me ndoj që ka patur një loj, edhe një loj propagandimi ose më sakt, strategjie për të thirrur këtë turizëm, sepse turizmi i lirë në vetvete është një turizëm që bën numra dhe që ne na duheshim. E para, e dyta, është turizëm tolerant, ndaj shumë tolerant, ndaj problematikave që ne kemi akoma të shumta në turizëm, pra ne nuk konkurojmë dot në një le të themi
me fqinj, të rrethuar nga fqinj, të cilët turizmin e kanë të mjeshtruar, siç është Greqia, siç është Kroacia, ne nuk konkurrojmë dot me disa gjëra që ata i kanë, por ama me turizmin e lirë neve mund të konkurrojmë. Por nga ana tjetër, unë mendoj që një pjesë e zhgënjimit të këtij viti, që unë të paktën në si të lirë, nuk i referohem numrave, sepse numrat nuk i di akoma të sakta, edhe vjet u fol që janë si janë, por vjet turistët i kishe këtu dhe sido që t'ishin numrat, ti e dije që kishe shumë turist. Si vjet në jug të paktën ka patur më pak turist të huaj. Ka debati i madh fakti këtij. Ka patur më pak turist, un kam kaluar shumë kohë dhe ka patur më pak, dukshëm më pak turist të huaj dhe un mendoj kjo vjen edhe nga një lloj zhgënjimi, sepse vjet erdhën pikërisht ka qenë më ulur. Pritshmëria ka qenë për atë detin e kaltër të Karaibeve, po me çmimet e plazheve të Veriut. Dhe sikur se edhe kryeministja përmendi në një dalje para 2 muajsh, mos ka pasur 1 muaj, ai tha që Lora jugu ulën çmimet, tha sepse turistët po shkojnë në Velipoj dhe në Shëngjin dhe kjo tregon pikërisht që turistët është krijuar imazhi që për Shqipërinë që këtu vihet për turizëm të lirë dhe shkojnë gjejnë plazhin që ka ato çmimin e ulët dhe nuk shkon njerëj në dërmi. Do ta pyes pak edhe Erianin sepse ne her pas here bëjmë kujdes kur shkojmë diku jashtë nga këto turist trap që themi, janë këto restorantet pranë siteve kryesore që sigurisht i kanë çmimet më të shtrenjta edhe presin t'i peshkojnë këta turistët që... Ja, të lutem, këtë duhet them në lidhje me Balinë. Një ditë në mëngjes në Gjermani, është gazeta e famshme Bild, dhe aty në një faqe janë për këto agjensit më të famshme. Dhe mua më vjen mirë sot që edhe në kanalin më prestigjios Gjermanis, si që CDF, RTL-ja, RD-ja, flitet shumë për Shqipërinë. Dhe ne dim të gjithë për rezortin e famshëm që është tashmë te Gjiri i Lalzit. Dhe aty thoshte, me gjithë fluturim nga Frankfurti dhe me, jo kompani low cost, me Lufthansa, që janë kompani elitare në top 10 që janë më të mirat botës, thoshte me fluturim, me 2 javë qëndrim, all inclusive, 1600 euro, kur nëse ti klikon në bukin në këtë resort, vetëm fjetja të del 200 euro. Dhe është kjo që thot Balina, do më thënë është një loj karemi, që dhe vetë, dhe po të shkosh aty, aty e shef shumë Gjerman nga i resorti, shumë Angles, sepse sigurisht, i shikojnë, sepse a ishtë një brand spanyol që është gjithë botën, nga më të famshëm, dhe dhe më thënë që të këndodhi. Po është një karem që mund të të kthehet në bumerang, jo mos në bërë mirë neve, ne së këtu shivëndas. Këtë dojë të pysa pak edhe Erianin, a ju thonë shpeshe dhe e di mirë për qëfar e kam fjallën kur them turist trap, janë pikërish këto... Turist traps, janë këto kurthet lokale që janë për shumë para Koloseut, që ti nëse ulesh, diku pak më largë, ke gjysmën e çmimit që ke atje, sepse normalisht... Dhe cilësia shumë e mirë. Dhe është shumë herë me mirë këtu duhet të dalë. Nuk e di Shqipëria, me aqë sa ke parë ti, Erian, mund të mi është një kurthi madhë turistësh në shumë zona? Shqipëria, që vetëm në gjë, që duhet jemi krenar, ka restorantin, ushqimin, narinë shqiptare. Edhe për këtë duhet jemi krenar që edhe shërbimi është në shumë raste, po kisi që thonë dhe shumë e mirë, së të mos agroturizmi, që është diçka një përvojë që nuk e përjeton të të jashtë shtetit. Pra ti duhet paguash vetë 100 ca euro për soni, për të përjetuar një eksperiencë që mund të përjetosh në një agroturizm shqiptar, ku ti mund shkosh të kusësh perimet vetë, mund të provosh, mund të gatuash, edhe mund të akosh dhe me pronarin. Për këtë eksperiencë nuk e përjeton të jashtë shtetit, për aq lek sa paguat Shqipërinë. Ndërkohë, në... A mund të them dhe një gjë, jam dakord që kemi shumë gjërat mira dhe ne duhet të ulurasim gjërat e mira që kemi në këtë vënd, sepse duhet të ashesim. Turizmi është një madhë për të shumë. Por, u mendoj që shqitja më mirë është ajo që është një shqitja realiste. Agriturizmet, për shumull, jo për të kundërshtuar Erionin, pa diskutima i ka uhtuar dhe ka eksperiencat e tje, por unë mendoj që agriturizmet në shumë vëndet të botës, në Italia më larkë se Italia, ose edhe në Greqi që i gjenë më pak, po ke, gjithsesi, janë gjithsesi vëndet më të lira se sa restorante të shtrejnëta, dhe ti ke edhe kontakta afërt me stafin, pra unë nuk mendoj se ne duhet të jemi për të shqitur këtë vënd, duhet të jemi realist. Ne kemi kaj shumë gjyra të mira për të qërë realist në marketingu që bëjmë. Nuk mendoj që nëse ka një gjyë që ne na dëmton në turizmin, është mënyra se si ne e kemi marketuar dhe tani. Edhe, okej, kemi vënd shumë bukur, kemi gjyra shumë mira, po
kemi një mendë të rrethuar nga shumë qinj që i kanë gjitha këto gjërat e mira që ne kemi. Nuk është se kanë më pak se ne. Unë jam në ultime sipër dhe aktualisht kam turista që po presin te kafja dhe nuk do të zbulohem shumë. Ultimet duhet vazhdojnë të ullëtën sa më shumë, i inkurajë shqiptarë që të ullëtën sa më shumë, me grit apo pa grit të aprovojnë. Faleminderit për ftesën, më vjen shumë keq që duhet largohem, por po e shoh që duhet shkoj të paguaj faturën për tani, se i la shumë presin. Po. Mirë, edhe në fundit fare, këto ushtimet e fundit, nuk përgjigj vetëm për një gjë, Erjan, se jam shumë kurioze. Këto ushtimet një ditore siç i bën ti, sa ka si ty shqiptar që bëjnë të njëjtën zgjedhje? Unë di vetëm them që kam influencuar goxha kur jam pra që vinë aty që bashkohen aty, po. Ishtë janë 8 deri në 10 persona, por kur futëm në avion, shof që gjysma avionit të në ultimet ditore, që e bënë vetë, se ka shumë që nuk përkërën. Shumë mirë. Nuk duam që ta mbasësh avionin e Rian, kështu që po të lëm të lirë. Falenderojmë për ndërhyrjen edhe për pikpamjen tënde sigurisht. Faleminderit Rian, fim të mbar. Zoti Vathi, sa do ta ndihmonte në fakt pikërisht këtë bum të madh turistësh, hapja e aeroportit të Vlorës, që me sa duket thuhet që do të përpunojë avion transoqeanik, pra çfarë do të thoshte kjo për turizmin shqiptar? Së pari, se mund t'jelet me rakë biteta më parë. Po, pa tjetër. Lidhur me çmimet, diferencën e çmimeve në hotele të ndryshme, nuk mund të kontrollohet çmimi në booking dhe çmimi që operatorët e huaj reklamojnë për atë hotel. Pasi, ndodhë shumë shpesh, jo vetëm me hotelet e Shqipërisë, por edhe me hotelet që ne ofrojmë për turistët shqiptar, që ne bëjmë kontrata për shembull 6 mujor, apo 5 mujor, apo 4 mujore, dhe ne e garantojmë, e paradhem atë hotel për 4 muaj, dhe natyrshëm, mimi i ynë që do i ofrojmë klientëve, do jetë shumë më i ndryshëm të sa çmimi aktual i booking. Në booking, pasi hoteli direkt, dhomat që i kanë ngelur, do t'i shesi si pas tregut që ka kërkes ofertë. Ndërko, kur ne dhomat që kemi para vlerë, natyrshëm, ne mund t'jemi edhe në siklet që na kanë ngelur 3-4 dhoma, dhe mund t'i shesi edhe me 300 euro, dhe jo më 500 që mund t'ke reklamuar një kompani. Pra, i keni atë çmimin e shumicës, nëse mund t'ajmë mund të shprejmë kështu në shumë të thjeshtë, që gjithmonë është më i ulët nëse ti shkon dhe prenoton vetë. Po të kuptojmë që profesionalisht ka teknika, ka forma të ndryshme, ka kontrata të ndryshme, të cilat nuk mund të kapen dhe të realizohen ka thjesht. Vetëm me një vëzhgim të thjesht. Për të përgjigjur pyetjes tuaj, e vërtet është që ne vërtet jemi ankuar dhe ankohemi çdo vit, unë të dëgjoj çdo vit, të ndjek çdo vit shqetësimin për turizmin në zonën e jugut. Duhet kuptojmë që zona e jugut nuk ka pasur dominancë të turistëve të huaj. Në pjesën më të madhe, zona e jugut ka turistë shqiptar të Shqipërisë, apo turistë shqiptar me pasaportë të huaj të cilët vinë nga jashtëvendit dhe quhen turistë të huaj. Por ata që dominojnë janë turistët shqiptarë. Me aeroportit e Vlorës, situata do ndryshoj. Si do ndryshoj? Nëse sot zona e jugut ka vetëm 20-25 ditë, maksimumi 50 ditë shfrytëzim, me aeroportin e Vlorës, kontratat kanë filluar të bëhen 4 mujore, 5 mujore. Shqetësimi që do ketë zona e jugut nuk është më të zdo ketë turistë të huaj. Po ku do i qërë? Është ta hotele, pasi inventar hotelierë në zonën e jugut është shumë shumë i ullët. Zona jugut ta hotele nga me 10 dhoma, 20 dhoma dhe ne shqetësohemi. Ndërko kur kontratat në të cilat vinë operatorët e huaj nuk vinë dhe të lidin kontrata me hotele me 10 dhoma, po me 20 dhoma. Ata shumë resorte, minimumi,
50, 100 apo 200. Pra qëtimi që do filloj, do jetë skemi hotele. Skemi hotele, jo, po pra. Tani, mendoj që e lam të halin e dhomave të jugut me ike në gusht. Ka fituar edhe me qytetet në dhaja, si që janë Barcelona, ju i keni parë në pëllajve, kanë gjuaj turizë, sepse nuk duha më shëvërta. Dhe jo vetëm atje. Me Mallorca, në pëllajnë që janë vënde që ofroj një infrastrukturë, rezorte dhe hotele, shumë të mdhaja dhe kanë turizmi industri. Por janë vënde që për qytetin e tyre dhe për ambjen e tyre. Se kjo shqetësimi që skemi hotele, skemi hotele. Është biznesi, më falë, industria më e pistë, sepse vinë ka më shumë prurje njerëzish, shumë njerëz janë të pakujdesshëm. Në vendet historike që atje pastaj po të shikojnë në Napoli. I gjithë trendi është tani për t'i ruajtur vendet. Po, për pak sekonda, sa të mbaroj te Balina. I gjithë trendi në të gjithë vendet që turizmin e kanë mjeshtruar dhe kanë prej shumë vitesh, dhjetra e më tepër, është për të ruajtur tashmë vendet. Nuk janë më për atë turizmin masiv që ne po kërkojmë, që ndoshta nuk jemi gati dhe nuk i kemi kapacitetet dhe për ta bërë edhe për një arsye tjetër, sepse ne akoma nuk kemi kaluar këtë fazën tranzicionit për ne nuk dimë ku çojmë plerat tona. Jo më tani ku vinë. Jo plerat e turistëve që ne po i kërkojmë në sasi shumë të madh, në numra shumë të madh, që janë shumë të mirëpritur të vinë. Absolutisht nuk jam kundër kësaj gjës, por kemi kaq problematika për të zgjidhur dhe mungesa e shtretërve në jug për mua është problematika më e vogël. Pse? E para, un jam të merruar, do të thon, un në dërmi për shkakun nuk shkel dot më, nuk më dërmiu nuk ka lidhje më me dërmiun që un kam njohur, që ne të gjithë kemi njohur para disa vitesh. Dërmiu është golemizuar. Do të thon tik hecën nga shezlloni në shezllon, në shezllon, në shezlon, pa takuar në gur. Ti në qoftë se do rish në rreshtin e parë do paguash minimumi 100 euro, minimumi, dhe në qoftë se rrin në rreshtin e tretë, sepse dy rreshtat e parë janë me këto çmime, ti nuk e sheh detin sepse kanë ato perdet e bardha. Nuk është vetëm kjo, fillon problemi që kur ku do parkosh makinën. Po sigurisht janë shumë, po përmend disa, po mos ti futemi, problematikën. Një plazhi si Dërmiu është shumë problematik për një vend si ne, se ne nuk kemi Greqia që kemi një mjeca ishuj. Ne kemi atë Dërmi, atë Bosh, atë jug që atë aq është, dhe ai duhet zhvilluar në një mënyrë tjetër dhe duhet zhvilluar në një mënyrë tjetër. Dhe unë nuk e shikoj si një plazh ose un vetë mendoj kështu, po sigurisht nuk është fare në dorën time, po nuk mund të jetë një plazh masiv ku vetëm të ndërtohet, futesh në det, në dërmi dhe kthehesh këtej dhe shikon vetëm vinça. Kemi parë edhe ishte edhe një propozim që ka bërë zoti Rama së fundi, ndoshta edhe me zotin Vaka e flasim pak të për faktin që do të ketë më tepër hapësirë për plazhet publike dhe plazhet do të jenë vetëm në dispozicion të hoteleve dhe nuk do të kenë më mundësitë ato kafenete famshme që të ketë secila atë hapësirën e vet me shezllone. Shezllone do të jenë me aq kapacitet sa janë dhomat e hotelit. Po, ne të gjitha kemi parë në Itali. Besoj që do të jetë një gjë shumë e mirë, shumë e mirë pritur. Kemi parë në kemi parë në Spanjë. Që që zoti Vati, si me ndonë sa do të ndimoj kjo pastaj? Sa e mundur është të çlirohet ajo via e parë që duhet të ka përdesh nga shezloni direkte në ujë? Në Itali kështu është, mund të avesh qadrën vijen në parë dhe vijen në pasë. Po, zoti Vati? Do të qëndoj kohën për të tyër asaj që doja të toja. Së pari një herë, nuk duhet shqetësohemi nga numrat e turistëve, pasi numrat e turistëve që raportohen si turistë nuk janë rrallë. Numri i turistëve në Shqipëri gjatë vitit 2023, të paktën sipas një analize që mund të bëhet, është ka qenë rreth 5 milion nga 10 milion vizitorë të huaj, ka qenë 5 milion nga të cilët rreth 2 milion janë turistë të huaj, me pasaport dhe këmësi të huaj. Pjesa tjetër janë turist shqiptar me pasaport të huaj. Ju po thoni që shifrat e Instat janë të fryra, zoti Vathe? Jo të fryra, shifrat e Instat janë reale, po duhen lexuar sa. Në numrin total janë vizitor të huaj dhe përfshihen ata vizitor tranzit. Për shembull, në Shqipëri, në aeroportin e Tiranës fluturojnë rreth 4 milion pasagjerë nga rajoni. Të gjithë këta kur hynë në kufi dhe kur dalë hynë nga kufi ritoktor dhe dalin nga rinasi... Regjistrojnë si turistë, thonë jo. Edhe kur kthehen nga vëndet
Pra, edhe nëse i duhet të rrit 2 orë në aeroport për të pritur avionin tjetër, regjistrohet këtu në Shqipëri si turist. Që s'ka asnjë lloj kuptimi. Për ata nga kufirin italor. Po pra, shteta e Kosovës vjen dhe fluturojnë nga Tirana. Shteta si të Malit Zi vjen dhe fluturojnë nga Tirana. Shteta si të Maqedonisë vjen dhe fluturojnë nga Tirana. Pra jo detyrimisht janë. Pra nga kufiri italor po thotë zoti Pati. Ka ndodhur edhe për ata qytetarë që kanë tranzitin disa orë për shembull për të pritur në Rinas. Apo vinë në Rinas dhe ikin në vendet e tyre. Ne kemi me pasaportë të huaj hyrje dhe duke i numruar si vizitor të huaj, nuk duhet përzier numri i tyre me numrin e turistëve. Numri i turistëve në Shqipëri nuk është shqetësues. E qartë. Nëse raportohet saktë edhe analizohet saktë, thjesht le të shikohen sa shtetas të Kosovës kanë udhëtuar në kanë fluturuar nga aeroporti i Rinas. Dhe le të presin dhe pastaj të thonë sa turist ka. Pra, numri më i madh që mund të arrish është numri i atyre që fluturojnë. Okej. Okay. Zoti Vati, duke qenë se jemi në minutat e fundit, po, shkurtimisht. Ja. Unë mendoj se zgjidhja është zgjidhja më e saktë dhe më e vonuar që është propozuar për plazhet. Plazhet publike. Plazhet duhet të jenë në dispozicion të shtretërve të hoteleve dhe jo thjesht në dispozicion të zaktuesve të plazhit. Okej, çojmë sa do zbatohet. Zoti Vati, shumë faleminderit që ishit. Faleminderit që ishit në dita jonë. Mund të mbar e vlerësojmë mendimin tuaj. Që ta japim ngjyrim pak. Tani ju të dyja një ku keni qenë bashkë njëherë, thon këtë kanë. Bashkë ku do shkojmë? Na tregoni pak. Dhe më kujtua dhe çdo gjë vajti në mënyrën më keni qenë vetëm të dyja apo dhe me shoqe tjera? Ishte kështu ishte ideja. Unë isha në shtëpi vetëm. Kjo ishte në udhtime si gjithmonë. Edhe tha hajde. Edhe më dha. Kisha qenë dy tre javë përpara në emision te Balina dhe kisha diskutuar si fakt. Këtë pjesën unë farë, jo, unë di këtë. Po, më mori në telefon. Unë di të them këtë që unë po rria dhe po thoja dua të ikit diku, dua të ikja diku edhe po shikoja hapa Instagramin. Është bër agjenci lajmësh dhe po shikoja kush nga shoqjet e mia është në udhtim. Dhe parë ndoli kjo. Sa zgjuar, sikur ka vajtur mendje. Ndoli kjo, edhe thash se atë sa vetes, të shikoj kush më dele para. Edhe kush tjetër? Është ai sensi aventurës që ngre kokën mbas erit e kun. Edhe shkruaj kësaj. Ku jemi thënë? Tha, po bëj sa këtë turin, tha që të kam thënë, unë se mbaja mend, por si është, dhe në atë moment i ishte, nuk e di ku ishte, por tha, i thash unë udhtoj se kisha edhe në punë dhe do mëra leje, nga filan dati, thash unë mund të udhtoj. Në atë data do jemi në Porto. Po mas Porto, ku itinerari është a Porto, jemi në Compostela, po, vetë Madrid. Dhe pas se këtë vazhdonte, unë dera a që mund të shkoja, sepse pas e do kësë e shampun. Ti preve biletën direkt? I thash, si ekspert e lokosti që është, që e lash kësa e ndorë, thash, këmi priti që biletat të thash. Edhe jemi takuar në Porto, ka qenë një udhtim fantastik, nga Porto kemi shku me autobus deri në Santiago de Compostela, një vio që anike shumë e bukur, Qa kërë përsi rëpat? Nuk po gjenim se si të shkonim Compostela, pati një problem? Jo se nuk po gjenim, se unë mundohim që të gjekë të sa më të lira. Tani, unë kësha bërë gabim. Ngelum, po. Unë kësha parë dhe në Vigo dhe më gjitë të 9 euro. Pse po jam unë tani në Santiago më dhe 20 euro. Në gjithë se si e zgjidhëm dhe autobuse kalon të edhe në piesën e Vigo. Se tani, kur po vinim këtu, i thash, ne duhet të bëjmë një udhëtim tash në Galicia, i thash. Në Korunja, në Vigo, janë këto vëndet baske, pastaj që janë shumë bukra që fillon Oviedo, pastaj edhe del Santiago, Bilbao, Santander, janë shumë bukra. Edhe e mbyllim me Compostelën, Balina e kështë për herë të parë. Compostela s'kisha qenë, Santiago dhe Compostela e ka pas qenë se është pelegrinazhi i famshëm, për cilin ka shkuar edhe Coelho. Dhe ne kemi premtuar njëra tjetër që do ta bëjmë në këmbë tani me avion. Ashtu do ta kishit bërë fakt. Do ta bëjmë në këmbë. Udhimi i radhës. Udhimi i radhës. Ta them 2 sekonda nga erdha një, se kjo e tha dhe unë se thash. Po, nga erdha dhe ku do shkosh? Ku e thash unë? E themi, ku e thash? Ju e thash, ta kur ishim jashtë kamerave. Na thuaj ne që ishte fillim. Ma shikon e kam thënë jashtë kamerave. Unë nis me Veronën, se gjithmonë shkoj për opera, se ne udhtar kemi dhe pasione ndryshme. Okej. Pra nga Coldplay vaje do shkosh. Nga Ida La Bohème edhe Carmen. Okej. Pastaj shkoj në Luksemburg, isha për herë të parë dhe bëj një udhtim fantastik në Mosel të Gjermanisë, është një
lumë që vjen nga pjesa e Francës e Luksemburgut dhe bashkohet në Koblenz me Rajnin. Dhe në çdo të shtunë të ditës dhe shtuna e dytë e muajit gusht, atje bëhet një show shumë i madh që vjen anije nga çdo të thënë. Dhe kjo e vjenës pasaj doli spontane, sepse klikova për koncert. Tani ku do shkosh të shpër bileta? Tani, unë të premë të njëzën për Korfu, s'kam një 15 vjetë baj qënë, s'kam qënë dojë. Pra, Rina me që tani, e mbyll me, jash fluxit. Dhe më thënë, filloj me Korfusin, pasaj jam në Madrid, pa që gojde indeshe Real Madrid vjena. Dhe jam mjaftushëm, të ka me që jam mjaftushëm, për ditë hënë, të paktën jam mjaftushëm. Balinti, e ke prej bilete lagës, apo jo? Unë jam duke planifikuar pushimet e borës për skit. Skit e fam. Dhe këtë, dhe këtë vit, po shikojmë destinacionin, po mund të fillojmë skitin qik më shpejt, se zakonisht, stacionet hapen në ato më të shpejtat janë diku nga fillimi i dhjetorit. Të të japun një këshill. Ja. Po kemi gjetur në fund të nëntorit. Në Garmi Shkatërkishe, në pjesën e Bavarezë, është. Në fundën nëntorit është destinacion të zyra, shikojmë që ne mund t'i lëm Balinën dhe të udhën. Po vazhdojmë me planet, mbyllim ne që do të jemi në punë ana deri të premte që duam të bëjmë një udhim, po s'po e bëjmë dot, po ne. Ta thuaj të udhës edhe për një disa ditë që të kesh të lirë, ta gjej këtë frikën e këtyre udhimeve low cost, se mund të jetë për shkak të që do të kthehesh të dielën, në mëngjes do të jesh në mision, do të thënë po sikur të mbanohet ajo. Po s'ka problem, e bëj. Tani e pa ka një borx për ta lënë, kështu që shkoj të dy në një. Jo, bravo. Faleminderit shumë të mira. Kalof që sa mbukur. Fine të mbarë. Mjafto mbarë. Nuk uftoj të mund. Aulona. Jo, duhet. E çiste ke kishti? Do ta do marr një rrezik, kështu do të shkoj.